Vazhdoni të udhëtoni me Boeing 104.6 në valet e Radio Travel dhe në ekranin e Premium Channel. Ne po ikim drejt Dortmundit, ku është edhe vendi ku do zhvillohet ndeshja e parë e kombëtares tonë shqiptare, Shqipëri-Itali. Dhe për të marrë të gjitha detajet, se ju e dini që ne nuk ikim as gjikundi pa i pyetur ekspertët, pa tjetër që do kemi këshilltaren tonë të udhëtimeve nga VAS Tour Operator, Isuljana Arapi. Mirëmëngjesi, dashur. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, si po shkon kjo ditë e premte dhe si ka qenë kjo javë në VAS Tour Operator? Duke ditur që edhe ditën e djeshme është mbyllur edhe super oferta që kishim për Antalian. Le të themi që VAS Tour e nis muajin e parë të pranverës me një rezultat shumë fantastik. Fale dhe zbritjeve dhe të gjithë rezervimeve dhe i falenderojmë të gjithë ata që zgjodhen VAS Tour për pushimet e tyre verore. Dhe muajin e nisim më mirë se kur. Më lejoni t'ju uroj dhe ju një muaj të mbarë dhe pranverë sa më të begat. Gjithashtu e dashur Isuljana, dhe ne sot po iknim në Dortmund dhe nuk mund të shkonim pa u konsultuar me ty, duke qenë se është edhe qyteti i parë ku do zhvillohet ndeshja e parë e kombëtares tonë shqiptare, Shqipëri-Itali gjatë Euro 2024. Cilat janë disa nga detajet e paketës sportive dhe në çfarë pike jemi me rezervimet? Ina, ju e dini tashmë që VAS Tour nuk mund të jetë larg për jetimit e emocioneve të mrekullueshme që do të na ofrojë kombëtarja jonë. Kështu që për ndeshjen e parë me Italinë, VAS Tour sjell pranë të gjithë sportdashësve një super paketë e cila ka një kosto për vetëm 1190 euro për person, por ajo që ka më tepër rëndësi është se në këtë paketë të gjithë ata që janë adhurues të futbollit, por mbi të gjitha tifoz të zjarrit të kombëtares son, do të gjejnë të përfshirë fluturimin direkt me charter për të shijuar ndeshjen e kombëtares son, transfertat e përfshira dhe gjithashtu biletat e ndeshjes së Shqipërisë me Italinë. Gjithashtu paketa e ndeshjes do të zhvillohet brenda ditës, pra do të nisemi herët në mëngjes nga Tirana dhe kthimi do të bëhet pas përfundimit të ndeshjes. Duhet të themi dhe duhet ta cekim patjetër që në momentin e parë që kjo paketë u lançua, përveç kërkesave që vijojnë të jenë në rritje, absolutisht dhe rezervimet tashmë vazhdojnë të jenë gjithmonë në rritje. Më lejoni t'i bëj dhe një thirrje të gjithëve që të rezervojnë, sepse dihet që edhe çmimet janë gjithmonë progresive dhe dinamike, kështu që sa më shpejt e rezervojnë, aq më mirë për ta, sepse do të kenë mundësin të kenë një çmim sa më të përgjithshëm. Absolutisht, sa më parë të rezervojmë, aq më mirë edhe për të zgjedhur kështu të gjithë planin të cilin VAS Tour Operator e ka bërë për të përjetuar ato emocione super të fuqishme dhe historike për kombëtaren shqiptare, por gjithashtu edhe për të përfituar nga çmimet më të mira. Isuljana e dashur, të uroj një fundjavë të mbarë dhe bashkë do të shihemi javës tjetër. Gjithashtu edhe për ju, faleminderit shumë. Mirupafshim, faleminderit. Punë të mbarë. Përshëndetemi me Isuljanën. E kuptuat edhe ju, e morët vesh tashmë. Klikoni në VAS.pl dhe rezervoni që tani që të përfitoni nga çmimi më i mirë dhe kështu të bëni gati planin për të përjetuar super. Shkemi, unë jam Adelina Onuzi dhe ju ftoj të gjithë të na bëni subscribe në YouTube. Gjithashtu mund të klikoni në zilin këtu poshtë për të marrë të gjitha njoftimet për videot tona më të fundit. Ju pres tani.